Vazhdojmë tutje rrjedhën e emisionit me mysafiren e radhës. Në studio kemi psikologen klinike që është Fatlinda Rexhaj, me cilën flasim pak për gjeneratën Z, atë që përmendëm edhe më herët me Agronin, një brez që po ndryshon rregullat e komunikimit, identitetit dhe mënyrës së jetuarit. Mes teknologjisë, rrjeteve sociale e po ashtu edhe këtyre sfidave moderne, gjenerata Z po përballet me realitete të reja psikologjike e sociale që meritojnë vëmendje edhe kuptim më të thellë e që do ta elaborojmë me Fatlindën. Mirëmëngjesi, Fatlind, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se gjeta. Edhe po të shfryhemi sot, a? Hajde. Po i qesim krejt që i ki. Mirë, Fatlinda, mirëmëngjesi, kënaqësi që flasim, sigurisht. është edhe po- një thirrje për ta, po s'besoj që na shohin. Aj. Po edhe na shohin, s'na dëgjojnë. Lodhen bile. Edhe nëse na shohin, po jo ideja Fatlinda që e diskutuam edhe me Delfinin më herët që Thamë, si me thonë, nuk e dim nëse ndonjëherë po është konflikt, thonjëza gjeneratash, edhe nëse secila gjeneratë, si me thonë, e ka bindjen që gjenerata vetë është ma e mira, edhe kanë punu ma shumë, po, kanë avancu ma shumë. Kuptu, edhe është një farë problemi mandej me kuptu gjeneratën që po rritet në rrethana tjera, në kushte tjera, edhe reflekton edhe, si me thonë, e ka komplet një mendësi ndryshe. Por mandej, si me thonë, matematika s'po na del. Çka po ndodh me Gen Z? E vërtet, Gen Z është një pej sfidave ndoshta të këtij shekulli, ta themi, sepse ballafaqimi do thotë me këtë zhvillim teknologjik do thotë e ka bo shumë atë vështirë me pasë mandej konsekuenca. Në aspekt psikologjik janë të afektuar si gjeneratë dhe në këtë rast kanë shumë mungesa në aspektin e përqendrimit edhe gjithçka tjetër, nëse i shikojmë në aspektin e shkaktarëve pse ata e kanë një sjellje caktuar. Do të thotë flasim për trendet, flasim për zhvillimet globale, flasim për format qysh teknologjia ju është servu, Gen Z do të thotë i përfshin vitet e fillim viteve të 90-ta deri në 2012, do të thotë sipas literaturës, ndërkaq 2013-ta e tutje deri në gjeneratë tjetër alfa në këtë rast që realisht ka me pas shumë ma shumë. Që janë fëmijët e millennials. Po, tash do thotë gjenerata jonë kryesisht, viteve do thotë 80-ta dhe fillim viteve të 90-ta dhe 70-ta në këtë rast kemi pas shumë ma pak resurse, shumë ma pak mundësi ndoshta, edhe realisht nuk ka pas probleme të shëndetit mendor këto që janë tani. Dhe gjenerata Gen Z në këtë rast ka shumë ma shumë kërkesa për vëmendje dhe për me jep hapësirë për me pas trajtimin e shëndetit mendor si prioritet. Do thotë në bazë krejt hulumtimeve vërehet që shkalla e stresit edhe ankthit edhe depresionit ma shumë te gjenerata Z është identifiku për shkak do thotë të shumë zhvillimeve dhe konsiderohet që me zhvillimin e teknologjisë prej viteve të 90-ta që ka fillu ju referohet si gjenerata e rritur me teknologji. Komplet do të thotë janë Që s'din kurgjë jashtë teknologjisë, në një farë mënyre. S'e din jetën para teknologjisë, ndoshta ma saktë. Mungesa e raporteve sociale, integrimi i teknologjisë në gjitha sferat e bën gjeneratën Z me u ballafaqu mandej me probleme shumë të mëdha të shëndetit mendor, edhe realisht në bazë të statistikave, shumica prej tyre kërkojnë ndihmën e një profesionisti për shkak se edhe kanë njohuri më tepër, mirë po edhe nevoja që ata përballen është e prezente. Do thotë kemi të bëjmë me një gjeneratë ku ndoshta një mesatare e kalon kohën në internet ose në rrjete sociale 6-7 orë ditës, që realisht 6-7 orë, nëse i bëjmë në atë rregullin 8-8-8, e ja merr secilit aktivitet nga një orë ose 2 orë gjumit, aktivitetit akademik për shembull, edhe pjesës së kohës lirë, gjithçka është internet edhe qasje në rrjete sociale. Cilat ndoshta janë ato tiparet ose përkufizimet që bëhen për një gjeneratë të caktuar edhe atë që e tha pak më herët Agroni që kanë si konflikt pastaj me gjeneratën tjetër që vjen? Kryesisht do thotë tiparet që i karakterizojnë gjeneratën nëse bëjmë krahasim tash me gjenerata tjera është mundësia, do thotë, përveç rrjete, do thotë rrjeteve sociale dhe ekspozimit të shpesht, në këtë rast janë edhe mundësitë për me mujtë me kry punët online, do thotë edhe një lloj shfajësimi në formën që unë mund të punoj online edhe mund t'i kry gjërat në formën e duhur. Do thotë karakteristikë është kjo, edhe zhvillimi teknologjik e ka bërë të mundshme që me pas një servim ma të lehtë në këtë formë jetese. Do thotë stili i jetesës, shumë gjana tjera kanë determinu që gjenerata Z me pas, do thotë impakt pastaj në mënyrën qysh ata jetojnë, çfarë stili jetese. Do thotë në aspektin e vëmendshmërisë ose formës që informata janë pajisur më shumë se sa gjeneratat tona për shembull, millennials në këtë rast do thotë ju referohet që si një gjeneratë shumë informuar, po njëkohësisht edhe shumë të kujdesshëm në aspektin e. vëmendje sa i përket shëndetit mendor, sa i përket stilit jetesës, formave qysh ata e strukturojnë jetën. Mhm. Në fakt, tash shumë kë e frikson kjo, Fatlinda, realisht në botë, sepse është duke u bërë një diskutim global për Gen Z-in, shumë kë e frikson kuptimin asaj që tashmë është një gjeneratë që ka nisë me marrë përgjegjësi, apo jo, ka nisë me udhëheq sektor, ka edhe pas një kohë komplet barra e përgjegjësisë ka me mbetë ta, edhe shtetërore. Sa mos besu se je, ha? Ha? Unë e keshtë të menu, a di qa keshtë të menu? Për kufit, Kush me të rujt? Hajtë se po flaj, se po merr gjumë. Për të bëj një dush një. Hajtë se, ha, ko, ko. Pra, dhe si më thonë, se kur flasim për Gen Z-in, mandej po flasim pak për dembeli, pak për papërgjegjësi, pak për, nuk e di, një farë neglizhence, se di qysh me e kategorizu ose karakterizu, po mandej është një diçka që na pëlqen. Të ta na pëlqen kjo ndoshta guximi për me thonë jo. Pikërisht. Vendosa kufijve që përmendëm më herët në aspektin po personal që gjeneratat tona kanë pas. Nëse thot jo. Jo, po, po dhe po ne, si më thonë, prindrit nuk mundën me realizu. Jo, kuptimi asa kemi qenë ma të nënshtrum, ndoshta. Pikërisht. Këta janë Stili përndrimit ka qenë i tillë, të thotë që ti thjesht e ke E ki pranu? Nuk thash te kufirat, si më kufi shtetëror. Kufi shtetëror, kuptova. Po, kush na ruan kufit, do të thonë, kush na bën me qenë sigurt në aspektin e sigurisë, po është shumë vërtet se në aspektin e vurjes kufive, do thotë personal është një plus në aspektin që secili mundet me udhëheq dhe me menaxhu me jetën e vet në aspektin tjetër, do thotë menaxhimit të rrethanave jetësore. Mirë po në aspekt të prindrimit, aty do thotë është ky clash ose kjo beteja, ta themi, përplasja që realisht e vrejnë se jo ti gjeneratën tënde çka ke bu nuk është kjo tash aktuale, ose bëjnë vazhdimisht krahasime, do thotë që Gen Z ju referohet vazhdimisht garave, për me mrri kush me qenë ma i miri, me pas krahasimin mes njëri tjetrit, me pas një lloj vetëbesimi ma të madh, me tregu guxim, edhe në këtë rast mos me ju nënshtru çfarëdo lloj autoriteti, sepse Ata kanë informata më tepër edhe dinë më shumë. Mirë po kjo nuk është diçka që e determinon, do thotë, plotësisht këtë trend që është duke pas gjenerata Z. Mhm. Shumë mirë. Mirë i thënë që... Si po ndikon rrjetet sociale në përgjithësi, përdorimi shumë të rrjeteve sociale te ta, edhe te kriza e identitetit pastaj, edhe te mënyra e jetesës së tyre, gjithçka tjetër. Rrjetet sociale do të thotë janë një burim shumë i madh i stresit, njëkohësisht, krahasimit me tjerët. Koha e kalume do thotë është vazhdimisht një lloj modeli, shërben një model tash. Në këtë rast i referohem një modeli i cili nuk ishte dasht me qenë prezent në jetën e tyre dhe në këtë rast gjitha studimet ju referohen formave qysh me e nxit këtë gjeneratë, me ofru sa ma shumë atraktivitet në aktivitetet që nuk janë online këtë rast. Nxitja e aktiviteteve që kanë të bëjnë ma shumë me socializim, me pjesën ku ata munden me qenë ma kreativ, ma produktiv në aspektin e çfarëdo lloj ndërmarrje, ndërkaq pjesa e rrjeteve sociale, platformat e njohura si tash që janë prezent TikToku, Instagrami, Facebooku dhe gjithçka tjetër do thotë ka edhe të tjera platforma që të rinjtë i përdorin në një masë shumë të madhe, edhe realisht aty e gjejnë sigurinë e vet. Edhe kjo është një lloj për keqardhje, për shkak se secili prind do thotë duhet me pas parasysh që duhet mi qëndru shumë afër në aspektin e afërsisë emocionale, sepse në këtë botë vijmë të lirë dhe dhe shkojmë të lirë, edhe kemi nevojë për disa gjana cilat nuk mundemi me i marrë forma tjera, na duhet siguria, edhe siguria t'jepet vetëm në shtëpi. Nuk e gjen domosdoshmërisht sigurinë në grupin social. Ajo është një mbështetje shumë e mirë, mirë po në këtë rast sigurinë edhe atë mbrojtjen e ka në familje. Për atë arsye prindrit duhet të jenë shumë koshient në aspektin e përdorimit dhe orëve të gjata dhe të bëjnë një lloj shifti ose një lloj ndryshimi në aspektin e përdorimit të teknologjisë në kohën kur qëndrojnë me ta në shtëpi. Mhm. Kjo ndoshta edhe një thirrje për shkak se vrehet që është një përdorim shumë i lartë i teknologjisë në mesatare 6-7 orë, do të thotë edhe që shkon deri në 16 orë, 17 orë. Po çfarë bëjnë prindrit një fëmijë që është Gen Z, që është i rritur, që ka moshën madhore, edhe që siç e tha pak më herët Agroni që s'dëgjojnë, nuk i binden për shembull mhm. edhe as këshillave që janë të mirë në tyre. Mhm. Jo rastisht e përmendëm. Prindrit janë situatë vështirë. E vërtetë edhe e kuptoj plotësisht. Prind jam edhe vetë edhe është shumë e vështirë po duhet me gjetë atë qetësinë gjithmonë pjesa e mhm. komunikimit e dim në një marrëdhënie të shëndosh familje, në një marrëdhënie në çift, gjithçka pa komunikim nuk mundesh me mrri. Mhm. Kështu që duhet me gjetë një një mes përbashkët edhe një mirëkuptim që. Kohën me kalu sa ma shumë me ta, edhe me ju jap hapësirë vëmendje. Mos mendojnë prindët që nuk e kanë vëmendjen e, e fëmijëve nëse ju flasin diçka dhe janë në teknologji. Vëmendja gjithmonë është e, përca, e përqendrume te, te prindët, mirëpo është diçka që ai konsideron që për momentin nuk është shumë e rëndësishme. Ndërkaq, nëse e pyet ma vonë, po, po patjetër. Mm -hmm. Nëse e pyet ma vonë, thotë, po të kom dëgju, uh, ke thonë këta, mirëpo Për momentin kom qenë zanun, hajde tash kalojmë kohë. Do të thotë pjesa e kohës me fëmijën është ajo çka duhet me ju jep në secilën në secilën moshë, qoftë edhe në moshën 14, 15, 16, mm. flasim do të thotë edhe në moshë madhore 18 e tutje për shkak se ka nevojë me pas atë sigurinë që ju ka jep në fëmijërinë, sepse qysh e thash është nevoja për me pas mbështetje dhe siguri, kjo arrihet vetëm me kontakt social. Në momentin kur ti i kalon dy, gati 12 orë në rrjete sociale, ajo bën do të thotë kontaktin social me kon sa më i paktë. Mm -hmm. Mirë, Fatlinda, po realisht teknologjia pra e ka pjesën e vet të fajit, po them të po. përparësisë në shumë dimensione, në shumë raste, por edhe të fajit për për atë se si po reflekton Gen Z-ja sot, po a ka edhe faj tjetër, si me thonë, faj ta zëm edhe i shoqërisë edhe i prindve që krejt ato zhvillime dramatike mm. që ndodhën, pra kalimi prej një shekulli në shekullin e ri, mm -hmm. i gjeti pa përgatitun. Edhe si me thonë nuk nuk ditën mbase si me u sill edhe ju dorëzum teknologjisë krejt kështu kolektivisht si si shoqni. Edhe mandej qaty nashta si me thonë mm. gabum diku. Mm -hmm. është shumë me rëndësi me pa në, në një pikturë ose një fotografi pak ma të gjanë këta, mos me e marrë fajin veç, veç prindin këtë rast. sepse zhvillimet do thotë janë të, të shumta, edhe në këtë rast një zhvillim i hovshëm, ty ta ndikon që duhet me qenë hap me të. Nëse nuk e ki mundësit në aspekt ekonomik, ti mërrin, nuk mërrin definitivisht me i përcjell gjitha trendet që janë globale, dhe në këtë rast do thotë bëhet një lloj shkëputje, secili fajin duhet me pa në aspektin qysh kisha mujt me ndryshu jetën e fëmisë tim, në këtë rast për prindërit, në formën që me jep hapësirë me përveç afërsisë emocionale, me mrri me shpreh veten çka janë nevojat e tij. Do thotë, mm. në momentin kur nuk mrrin nevojat m'u dëgju, automatikisht këto nevoja dëgjohen me një vesh tjetër ose me një formë tjetër, që zakonisht është virtuale dhe shohim do thotë pastaj rrezikun tjetër që ju kanoset gjeneratës së Z në këtë rast është komunikimi me persona të panjohur në rrjete sociale, e cila e merr vëmendjen, do thotë ai që e ka kërku, merr vëmendjen e cila është shumë e dëmshme në aspektin pastaj zhvillimor dhe e, e krijon do thotë një e, siguri fiktive në aspektin e, e komunikimit, sepse ai është në dispozicion në këtë rast. Mm -hmm. Edhe duhet me pas parasysh që zhvillimet jo gjithmonë i kanë ato pika të forta të veta, i kanë edhe pika të dobëta, tash flasim do thotë edhe për pjesën e inteligjencës artificiale që është shumë ndihmesë në aspektin e punës, mirëpo në anën tjetër lën shumë profesione të cilat nuk janë të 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 dukshme dhe i bën të mhm. padukshme në këtë rast. Është vërtet. Krahas përdorimit madh teknologjisë dhe të rrjeteve sociale dhe gjithçka tjetër që është e pashëndetshme, Cilat janë disa faktorë tjerë që mund ndikojnë ndoshta në ndryshimin e këtyre gjeneratave të reja që që po vijnë? Ne mundohemi me i rrit fëmijët sa më shëndetshëm, sa më mirë, po ka shumë shumë hulumtime shkencore që janë bërë në botë që gjeneratat po ndryshojnë, sidomos po vërehet te meshkujt një ramje të testosteronit për shkak mhm. të mm përdorimit më lartë të hormone disruptions mm -hmm. që janë për mhm. shembull plastikat e këto gjanat e tjera, edhe pamja e, e meshkujve po ndryshon, po është më feminine edhe pastaj po normalizohen disa gjana, për shembull si përdorimi i make-upit, për shembull te meshkujt ose gjanat e tjera të cilat për disa njerëz normal nuk janë aq normale, ë? Mm -hmm. Nëse guxoj të them kështu, se tash më mhm. reagojnë. Mm -hmm. Me aty më shkrimenja, po. Aty, hymë në një fushë tjetër pastaj. Kam drejt me bo pytja, po? Po, patjetër. është shumë me rëndësi kjo që thu, thot, prapë kemi të bëjmë me pjesën e lirive dhe drejtave, secili person ka të drejta jeton jetën në jo, formë po më të mirë të mundshme. Po faktor, po, po, faktor që bazuar në atë që Pikërisht është pjesa e ushqimit, do thotë nëse i dedikohem është pjesa pjesa e përdorimit të materialeve, të cilat do thotë janë e cek edhe vetë në aspekt shkencor edhe me hulumtimi janë të evidentume si të dëmshme në aspektin pastaj të riprodhimit mm -hmm. edhe të formës qysh konsumojmë, do thotë ushqimi jo i është i pakontrollueshëm në shumë në shumë forma, përbërësit janë shumë të rrezikshëm nëse i shikojmë detaje, edhe në këtë rast gjithçka duhet t'i vihet. në dispozicion një mekanizmi i cili duhet ta përcjell pjesën e sigurisë pastaj, se çka konsumojmë, çka pimë, çka realisht jemi në kontakt çdo ditë, edhe pikërisht kjo e ka ndiku pastaj edhe pjesën e riprodhimit, që i kemi edhe problemet pastaj me fertilitet edhe shumë të tjera, të cilat janë pjesë e një zhvillimi, prapë i referohemi zhvillimit teknologjik të madh i cili ka ndodhur edhe në aspekt. Kjo është në gjithë botën, Pikërisht, po, se po, po në gjithë botën. Një material që tregonte edhe aziatikët, për po. shembull sa ma maskulin janë duk më herët, po. ndërkohë që tash duken shumë më ndryshe. Mm. Gjithçka kanë kemi të bëjmë me pjesën e modifikimit, domethënë të ushqimeve ose të produkteve të cilat që po ndikojnë pastaj te hormonet. Pikërisht, në aspektin asnjëherë më shumë se sa tani nuk e pas probleme të çrregullimit hormonal. Edhe më shumë se ndoshta kjo kjo mund të bëhet. Edhe fakti që ti ja lejon vetes, bën edhe kështu. Edhe është një farë norme. Edhe një farë po që po ndryshojnë normat. Mm. Mirë, e, e përmendëm Fatlinda pak edhe dembelin, si me po. thonë, sepse prindrit na dolën temë. Na dolëm temë. Prindrit nganjëherë po janë, mm. si me thonë, po janë kritik në këtë aspekt që fëmijët janë bërë shumë më dembel, fëmijët e Gen Z-s për shembull, e fëmijët që po rriten sot janë shumë ma dembel, shumë ma, nuk di, shumë ma plus ma pa mm. ambicie. Po. Domethënë, shumë pak ambicie shohim te, te, te kjo gjeneratë, me këdo që fle, fles, mm. flasësh që i ka fëmijët e asaj moshe, në botë, globalisht, mm. pra janë këto diskutime, pra është mungesa e ambicies. Pse, pse, u, pse, pse u shtymbën këto ambicie? Mm. Pse u fikën këto ambicie? Kur je gati ma shumë se 12 orë në rrjet, në rrjetet ndryshme, ti ki shembuj të ndryshëm që të servohen. Mhm. Edhe personi thotë një formë ma të lehtë për me arrit deri te një, deri një, një formë tjetër jetese. Përdorimi i rrjeteve sociale nuk e ka bo vetëm efektin e qëndrimit edhe të pjesës e izolimit, do thotë nga jeta sociale, edhe edhe shoqërore, por e ka bo shumë atë fokusu me fëmin këtë rast me qenë prezent në ato modele të cilat nuk kanë me qenë ndoshta të shëndetshme dhe në këtë rast largimi ose izolimi i, i, i vetë e ka identifiku, ka bo personin me qenë shumë ma i gatshëm, me u ballafaqu me gjana të cilat nuk janë shumë të shëndetshme, të ke ma herët, mirë po kanë shumë rëndësi në mënyrën qysh ata ju qasen informatave. Do thot, mm -hmm. bjen vullnetshmëria, janë shumë ma dembel që se në aspektin e ndërmarrjeve të reja, mm -hmm. vendimmarrje do të iniciativë. Absolutisht, do thotë, pjesa e iniciativës vret sepse motivi është i ulët. Dhe në momentin mhm. kur kemi na motiv të ulët, automatikisht vjen deri te një demotivim i personit për me mujt me, me ndërmarrë diçka të re. Pastaj është frika se nëse ballafaqohem me diçka të tillë, nuk mundem ja dalë dhe në këtë rast rrin në comfort zonën e vet. Mm -hmm. Ku është comfort zona? Është në një rrjet social i cili jep një lloj forme, një lloj adrenaline mm -hmm. për me mujt me mri me majt lumtur. Po kjo baze mandej vazhdon me, me, ta themi me muaj, me vite, edhe bëhet një, një, një shprehi e cila është vështirë për t'u çrrënjosur. Edhe në këtë rast, do thotë, ndikimi nuk është vetëm në pjesën sa kohë kalon, po mënyrën qysh ai e stimulon trurin mm -hmm. për me funksionu në, në një, një kohë shumë të madhe të ditës, duke pa, do thotë, modele cilat janë në format, për shembull, të qenurit i pasur në formë virtuale, mbledhja e e fondeve në forma të ndryshme, të cilat atyre ju determinojnë një jetë shumë ma pasive edhe në aspektin e aktivitetit fizik, për shembull, sepse janë mhm. gjatë gjithë kohës në kontakt me teknologjinë, edhe në këtë rast nuk kanë, do thotë, një, një zgjidhje tjetër. Edhe e dim që edhe në bazë shkencore, aktiviteti fizik e nxit personin edhe nxit energjinë edhe adrenalinin për mu ballafaqu pastaj me jetën sociale, kështu që është shumë e vështirë për me mujtë me me e ndalu, mirë po duhet me pas shumë mekanizma, mu mbledh secili për... Gjeneratë që na ka, na ka njoftu me ankthin shumë. Shumë. Mm. është shumë i shpesht mm. termi ankth te, te kjo gjeneratë, nuk e di pse, pse ndodh kjo? Realisht, e ceka dhe në fillim, do thotë shumica e Gen Z që mm. raportojnë gjatë kohës sa po, kanë përdorur do thotë teknologjinë, kanë edhe në nevoja të larta të, do thotë për me pas tretman edhe me pas vëmendshmëri në këtë rast mm. edhe shkalla e ankthit do thotë është pikërisht pse rritet për shkak se shohin shumë pasiguri te e ardhmja. Mm. Për këtë arsye do thotë kanë demotivim, shfaqen shenjat e depresionit, stresi është i vazhdueshëm, edhe shenjat e ankthit janë prezente, do thotë dikund te 70% e tyre kemi të bëjmë me një çrregullim të ankthit, që të cilët të mm. ballafaqohen. Si mund të bëhet një balancë ndërmjet jetës socio jetës virtuale virtuale dhe reale të ta. Si cilat janë ato këshilla që ndoshta? Mm -hmm. Definitivisht duhet me pas parasysh secili i ri që është shumë e rëndësishme me pas këtë rregullin 888, gjithmonë ju referona. aspektit do thot kohor të kohës së lirë me u marrë me aktivitetet kemi do thot një vetëdijësim, mirëpo nganjëherë nuk aplikohet në masën që aktiviteti fizik, ndërmarrja, qëndrimi i prindve afër për me ndëgju nevojat bazike që ata i kanë, edhe njëkohësisht forma qysh shkolla duhet me intervenu në aspektin e nxitjes së motivit për me mësu gjana të reja edhe pastaj kemi të bëjmë edhe me formën edhe metodologjinë e cila servohet në sistemin shkollor të vendit tonë, do thotë të gjitha kontribuojnë në mënyrë që ata me pas një qasje pak ma pragmatike në aspektin e së ardhmes. Po, Fatlin, dikush kishte me thënë që mos është për shkak se gjenerata Z është më e hapur për të marrë këshilla psikologjike ose për të kërkuar ndihmë te psikologët, se sa gjeneratat e tjera, a mund t'jetë edhe kjo? Po, realisht, edhe realisht, edhe është e dukshme kjo. Po. Prej pandemisë, do thotë kemi një rritje shumë të madhe të ndërgjegjësimit për të jep fokus shëndetit mendor. Ama është që ne këtë ankthin, si më ndoshta nuk e kemi lënë të na ndodh, edhe për fatin që kemi qenë, s'kemi pas kohë, edhe kemi qenë shumë asocial. Si më e kemi kalu në komunikimin po, njëri tjetrin, sepse edhe shumë e shëndetshme kjo po, pjesë. Po, absolutisht. Pra ata janë të mbyllur sepse nganjëherë po e kam përshtypjen mos po i kritikojmë shumë, po him gjynah me ta, po ne veç jo, thjesht absolutisht jo në çet pikëpamje, po them që ideja që po dojmë po dojmë atë mirën për ta, po paramendoj në sytë e tyre sa arkaik dukemi ne. Ku me ditë? Ku me jo, ditë? Sa jashtë modës. Sa jashtë modës. Po a janë pse, se më shumë jo social. Po. Sepse ne s'po flasim veç për ata që i kemi, si më thonë, në rrethin tonë. Shumë jo social. Ta zëm, nuk po e lartësoj, si më thonë, qëndrimin në kafe, në kafene, po në kafeteri. Dhe interesimit i kam Kjo po ndodh edhe në Britani, për shembull në Britani, në Londër janë duke u mbyll plot lokale si pasojë e faktit që ka shumë pak njerëz më tash të interesuar. Po nëse bisedon edhe me pronar lokalesh këtu, e njëjta është. Pra gjithmonë më pak shohim njerëz që rrinë aty. S'po them që është mirë o keq, po fakti që thjesht ta s'po dalin. Duket rrinë gjatë natës në për të lojrat. Rrinë ose rrinë në shtëpitë e tyre luajnë online me po, edhe ajo, po edhe i kanë këto kafeteritë tjera që po, kanë që janë tek tuk, ato shumë terta. Teknologji terta, po. po. Kjo ka, kjo ka dhe lidhjen tjetër do të thotë. Jo socializimi i tyre. Po, jo socializimi, kjo ka dhe ndikimin tjetër, nëse ju qasemi këtë formë. Rritja do të thotë e çmimeve, personat nuk kanë mundësi të paguajnë, e zhvillojnë një stil jetese i cili në për neve në Gjermani nëse ke shku me i pa ose në Londër ose në vende tjera, me qëndru në shtëpi edhe me pi për shembull ose me pas kohën e lirë është normale për ta sepse kostoja është shumë e madhe. Ndërkaq do thotë tek ne ka pas një ndryshim ndryshe edhe gjatë cilën tani mundet me pas një efekt që mi ofru këto vendeve të Bashkimit Evropian edhe të vendeve tjera jashtë Bashkimit Evropian. Do thotë është shumë me rëndësi që koha e kalume në rrjetet sociale nuk është e barabartë, nuk është asesi e njëjtë me kohën në aspektin social, sepse në aspekt social ndryshe është tash po kaloj në aspekt profesional, ndryshe është një sesion online, ndryshe është një fizik, sepse ndjenja në aspekt human nuk është prezente. Edhe në këtë rast do thotë ka mundësi me t'u ndalë rryma, me t'u pa, me pas ndërprerje të rrjetit, automatikisht do të hup ndjesia në aspektin e komunikimit. Kur e ke personin afër është një ndjesi tjetër. Një kohë e kalume me një shok, me një shoqe, me një familjar, është ndoshta ajo pesha që e bën ndryshimin në aspekt të stimulimit të trurit edhe e bën personin me reflektu shumë ma ndryshe se sa të kish pas një këshill që e merr do thot me AI sot të formuluar shumë bukur, mirë po pa emocion. Do thot kjo është pjesa që po. që e bën ndryshimin brenda. Edhe shumë përgjithësuar ajo. Pikërisht. Do thonë nuk është Edhe është nuk ka nuk ka emocion, do thotë po, po. flasim për ata që ka na jep emocion, edhe emocioni është ajo që e karakterizon personin si qenie njerëzore në këtë rast. Jam tu pytë Chat GPT-n, dhe me disa karakteristikat ose shembuj Gen Z-s, po thot komunikimi digital e para, më ka donë. Po. Po thot një i ri preferon të komunikoj më shumë përmes aplikacioneve si Instagram, TikTok e gjëra të tjera, sepse se sa përmes telefonateve tradicionale që i mësu na. Se di, a? Dëgjon muzikë, ndjek një video njëkohësisht, bisedon në chat, të gjitha të njëjtën kohë. Edhe kjo është shumë e vërtetë. Sepse është shumë responsive, sepse është menjëhershme. Po, atë për atë. Që e jep makina në këtë rast është e menjëhershme, sepse është një algoritëm i cili ta jep një përgjigje të përgjithshme, mirë po në këtë rast. Ai, ajo është ndoshta çka i vyn Gen Z-s, do thotë në momentin kur e bën pyetjen me pas menjëherë përgjigjen. Ndërkaq nëse e pyet prindin thotë nuk është në dispozicion ose diçka. Multitasking i vazhdueshëm, po, po. përderisa këto detyrat prindërore që ose prindërve që ja jepen nuk i kanë. Absolutisht. Jo, e kjo përgjigje a është a është faktikisht se roboti të jep përgjigjen që ti e don shpeshherë. Mhm. Pra a e ka mësuar me ia dhon përgjigjen që ata e dojnë. E në, nëse e pyet prindin, për prindi e jep atë përgjigjen sinqert që është më e mira për të, po që mund të mos i përshtatet, se duhet me çu, me çu, me lëviz pak. Pikërisht, pikërisht, ka, ka obligime, nga përgjigja e prindit ka obligime po. ndërmerr, do thotë diçka duhet me ndërmarr, në këtë rast po është shumë e gatshme, është shumë responsive në këtë rast menjëhershme, edhe është përgjigje clotë, që e quajna, do të thotë po. përgjigje një template i cili ju përgjigjet për secilin në bazë të karakteristikave të përgjithshme, do thotë, nuk mm. ka specifike, në këtë rast Nëse e pyet një një fëmijë që ka një një kërkesë specifike, ajo jep diçka më të përgjithësuar edhe në këtë rast nuk mundet me i referu, po është duke e bo një ndikim do thotë edhe në aspektin kur ju referohet për këshilla në aspekt të shëndetit mendor edhe realisht nganjëherë nuk është e preferueshme për shkak se nuk e merrin ato adekuaten, mm. edhe ne e dimë që secili individ i ka karakteristika të veçanta, nuk është asnjë i njëjtë. Ne jemi të njëjtë vetëm nga nga lloji, mirëpo nuk i kemi karakteristika sa i përket personalitetit, edhe në këtë rast mundet me pas shumë një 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 ndryshim edhe një zhvendosje. Si po si po tregohen në shkolla, Fatlinda, sepse suksesi i shkollave po ndryshon edhe edhe normalisht që edhe shkolla duhet t'ju përshtatet gjeneratave që po ndryshojnë e gjanat e tilla, por mm -hmm. nëse flasim për Gen Z-n edhe flasim edhe për Gen Alpha tash e përmend edhe në fillim se mbeti mm. kështu në kokë mungesa e përqendrimit. Shumë e theksume te ta. Mm -hmm. Do të thotë mënyra se si ata mësojnë është krejt ndryshe prej asaj mënyrës tradicionale që jemi mësuar ne, që ndoshta as neve s'na ka përshtat, por që informatat i dojnë shkurta, shumë shkurta, të reduktume maksimalisht, mm -hmm. ose të marra përmes videove, mm -hmm. jo përmes shkrimit mm -hmm. ose librave, gjanat e tilla. Ose ligjërimit gjatë, po. Është diçka që po ndryshon shumë. Është vërtet, do thotë kjo është vrejt edhe në bazë të shumë studimeve që është bo, pjesa e përqendrimit secilën herë është duke shku, duke shkurtu në këtë rast. Mm. Flasim për një 4-5 minutë efektiv, edhe menjëherë do thotë bjen vëmendja. Mm. Automatikisht duhet me pas shumë nxitës të jashtëm, shumë kureshtje ngritje të zanit të personit që është duke ligjëru në këtë rast për me mujtë me marrë vëmendjen. Mm -hmm. Kom pas raste në shkolla me mbajt ligjërata dhe mundësia do thot me e shpërnda informatën ka qenë shumë e vështirë. Sepse në këtë rast do thot nuk të referohen, dëgjojnë 2-3 minuta e zhvendosin vëmendjen diçka tjetër, e nxjerrin telefonin, shikojnë diçka, në këtë rast ti kërkon vëmendje, ngrit zanin është kot. Është shumë një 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 problem do thot në aspektin e kohëzgjatjes së vëmendshmërisë, do thot secilën herë është duke ra. Tash i kemi do thot edhe iniciativat nga vendet ku thjesht sistemin e edukimit e kanë shumë atë mirëfillt në vendet skandinave, mm. është endi, tash do thotë kanë fillu me i rikthy pra pjesën e të shkruarit edhe tabelat. Në momente shoh çdo herë, çdo ditë me me klient kur jap detyra thotë a t'i shkruaj në telefon, ma të lehtë kom se sa me i shkru në letër. Mm. Edhe realisht qëllimi është me e pa se kur i shkruan ndryshe është në aspekt elektronik kur i shtyp, shkronjat se është diçka shumë automatike, ndërkaq kur e shkruan me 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 dorë ka efektin e vet sepse e ka, ti mban mend më shumë. Po e kupton edhe po e vizualizon ato. Mm -hmm. Ndërkaq gjithçka që ka del nuk është diçka e e njëjtë që që krahasohet, po pjesa e vëmendshmërisë, pastaj kemi uh, shpërndarjen e vëmendjes në disa gjëra, do thotë në këtë rast telefonin, po, librin, Edhe mandej më duhet me bo diçka në aspekt fizik, me lëviz gjëra. Shpejt, do thotë në një formë me një me një një minutë që mundohen me i mbulu të gjitha. Edhe se vëna janë si shumë po. shumë e vështirë sepse e dim që nëse nuk ju i kushtohem disa gjërave asnjëra nuk e nuk e mhm. fokuson në atë nevojën që që e ka, kështu që e ka pastaj edhe efektin në afat gjatë në aspekt vëmendshmërisë, sepse mm -hmm. është mësu sistemi i nervorit tim me, me pas shumë stimuj, shumë, mm. shumë ndriçim, shumë drita kryesisht. Mm -hmm. Mirë, zgjidhja që është, Fatlinda? Po. Si me thonë, sepse po i kritikojmë, si me thonë, po, po i kritikojmë, mm -hmm. po mhm. analizojmë, po flasim në bazë asaj që, që po diskutohet në gjithë botën, mm -hmm. e, le t'i marrim edhe si kritika, po janë, janë për benefit për, për ta tek e po. fundit, po jo, edhe nuk ka prind, nuk ka, si me thonë, dikush i rritun që ja don, që nuk ja don të mirën, e, një gjeneratat ma, ma të re. Qa është zgjidhja, qa duhet bëjmë? Pra, kjo është situata, mm -hmm. si është, po duhet me ndryshu diçka, sepse kështu nuk shkon. Absolutisht, do thotë çka kisha rendit në aspektin... Duke pas parasysh që janë gjeneratë që, që e thamë më herët, po marrin përgjegjësi tash. Mm -hmm. Janë njerëz që kanë me udhëheq institucione, janë njerëz që marrin përgjegjësi shtetërore, pas veç ka nis, po pas pak kohë komplet barra do të bie mbi ta. Pikërisht. Gjithmonë me që e nisëm do thotë emisionin duke bo krahasimin mes gjeneratës tonë dhe gjeneratës Z tani. Asnjëherë nuk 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 na u kanë lanë gjanat me me i marrë të gatshme, që që na kujtohet, do thotë gjithmonë prindi na ka jap diçka përgjegjësi. Ti ki me bo këto, sepse ti ki me shku me dërgu diçka dhe në këtë rast ka bo përgjegjshëm. Do po. thot, qëllimi edhe strategjia është me i nxit sa ma shumë me marrë përgjegjësi edhe me ju jep detyra. Do thot me angazhu, mos me i bo të gjitha prindrit, mhm. mos me ja lonë të gatshme gjithçka, sepse fëmija në këtë rast ka nevojë për me pa që ai mundet, ai ja del edhe ka shkathtësi, do thot në këtë rast. Nëse ne nuk i besojmë... besimin, a? Pikërisht, do thot kjo ndikon do thot edhe pjesën e ngritjes së vetëvlerësimit tij edhe vetëbesimit për shkak se në momentin kur japim përgjegjësi, personi e merr, këtë rast fëmija e merr si të diçka që duhet me u angazhu për me kry. Edhe në këtë rast është një një mënyrë shumë e mirë edukative për me jap përveç përgjegjësive me i lanë gjanat nganjëherë me rrjedh në formën qysh. Edhe nëse bojmë gabime, nuk është fundi botës, do thot gabimet na mësojnë për me mujt me i përmirësu ma vonë, edhe në këtë rast epja përgjegjësive, shpërndamja e gjanave cilat na si prindër nganjëherë i marrim ma shumë se sa që na takojnë, kish me qenë një strategji shumë e mirë për me mujt me përmirësu pastaj edhe këtë lidhjen që folëm në aspektin emocional që e krijon, po njëkohësisht edhe me ngrit besimin sepse në momentin kur prindi ja kryen gjitha, nënkupton që për fëmin ndoshta nuk po i beson se po. mundet ai me kry. Mm -hmm. Të thot ne flasim për mënyrën që ne duhet t'ju japim përgjegjësi edhe t'ju besojmë vazhdimisht. Sepse fëmin secili e njeh në këtë rast. Secili prind e din çfarë fëmije ka nëse është afër tij, nëse i qëndron me të gjitha gjanat, me gjitha nevojat edhe kërkesat. Nganjëherë janë të pa, të pa realizueshme, duhet me ja shpjegu arsyen pse nuk është e realizueshme. Do thotë nuk mundesh me thonë nuk ka mundësi sot, mirë po duhet me ja jap një një argument shumë më të fortë bindës sepse Gen Z nuk e merr do thotë si si valide ato ti ku i thu nuk muj. Pse nuk mundesh? Në aspektin financiar janë shumë preokupum, mënyra qysh me mrri do thot me mbijetu. Po. Shortcut-a kanë qef. Po, dojnë do thot në formën sa ma të gatshme, mm. kështu që një thirrje ndoshta edhe për prind me jap hapësirë që vet vet me me pas durimin me aktivizu fëmin. Se prindët nganjëherë nuk e kanë edhe durimin e duhur, me e dhënë atë hapësirën që e meritojnë. Që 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 për cilën kanë nevojë ata. Kuptimin, ok, s'po e bën që po e bëj vet. Mm. Pra, le ta bëjnë. Në mënyrën e tyre, po le ta bëjnë. Edhe nëse s'e bën një mirë, ka më ardhë koha kur... Pikërisht, pa bo gabime, nuk mundesh me po. pastroje dhomën, rregulloje këtë, do thot, nuk është përgjegjësi e prindit në këtë rast m'ja pastru çdo ditë dhomën fëmis. Mm -hmm. Janë shkathtësi që duhet me i bo prej fëmijërisë, në mënyrë që me shkarku dhe prindin aspektin, sepse ai tek e fundi aty jeton. Do thot, ne si gjeneratë jemi kemi qenë shumë të ndoshta të fokusum te pjesa mirëmbajtjes, Mirë, po në këtë rast nuk mundem me jau kry gjitha, gjitha gjanat, jo. sepse ne nuk mundem me i kry pastaj gjanat që neve na, na takojnë, edhe kështu që mbesim do thot mbrapa në shumë, prindrimi është prindrim aktiv në këtë rast, edhe është prindrim demokratik nëse kemi një lloj marrëveshje të përbashkët. Ti sot e bën këtë pjesë, unë e bëj këto, edhe pastaj kemi kohë bashkë me të dytë. Mm -hmm. Me kalu kohë, do thot në këtë rast, edhe me fëmijën. Nëse dëgjoni shkon ideale. Fatlinda, disi në fund bisedës na humbën shpresat e Gen Z-a, a kemi shpresa Gen Alpha jo? Gen Alpha do thot në aspektin e inteligjencës artificiale po. është diçka shumë shumë e ndikume, avancume, mirë po edhe për ne sot në, në tregun e punës, përdorimi i inteligjencës artificiale ka, ka pas shumë, shumë mm. efekt mm -hmm. edhe të mirë në këtë rast, mirë po sa i përket të ardhmes, aspektin e profesioneve që, që që diskutohet që ka me pas një lloj ndryshimi në aspekt fuqisë punëtore dhe kështu. Gen Alpha duket me qenë ndoshta ma afër në aspektin e emocioneve për shkak se në këtë rast secili person ka me pas parasysh ju jep fokus pjesës e ndjenjave. Do mhm. thot nëse Gen Z ka kërku ndihmën në aspektin e mental health, në shëndetin mendor, Gen Alpha ka me qenë shumë ma i njoftum këtë rast sepse këto janë konsekuencat që kanë mujt me me sjell mhm. personin me qenë në gjendje depresive, me ankth dhe kështu. Do thot vëmendshmëria për shkak se përdorimi është shumë i madh, kështu që kemi shpresë, muj me thonë, po na duhet shumë punë. Okej. Prandaj pra Gen Z është ai ai si thon në mesin e orës. Tranzicioni. Gjenerata e tranzicionit. Po, tranzicion, po, mes gjeneratës të ma, të ma hershme edhe gjeneratës shpresëdhënëse, ha, si po. thonë, hajde po quajmë të, të zhvillimit. Mirë, shumë faleminderit Fatima. Faleminderit, na që bisedojmë gjithmonë bashkë.